Përshëndetje të nderuar teleshikues të Drita Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ njohim me zhvillimet e ditës. Të gjithë qytetarët në bashkinë e Elbasanit do të votojnë për herë të parë në mënyrë elektronike në zgjedhjet e 14 majit. Të martën nisi testimi pajisjeve ku qytetarët votuan dhe rezultati doli për disa minuta. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Cilibashi tha se pajisja është 100% e sigurt. Në Elbasan u testua të martën votimi elektronik. Qytetarët që do të kenë të drejtë vote për Bashkinë e Elbasanit do të votojnë për herë të parë në mënyrë elektronike. Rezultati për Bashkinë e Elbasanit pritet të dalë në kohë rekord disa minuta pas mbylljes së votimit. Nga pikpamja e sigurisë dhe garancisë së fshehtësisë së votës, kjo pajisje ka siguri 100%, nuk ka asnjë lloj mënyre dhe mjeti për të identifikuar votën e votuesve, me siguri të plotë, sikur se thash, garantohet fshehtësia e votës. Pajisja është shumë e thjeshtë në përdorim për të gjitha kategoritë e votuesve, përfshi edhe ata të një moshe relativisht thyrë. Është një sistem i cili na pikpamja teknike e lehtëson procesin e votimit dhe me siguri qytetarët të cilët do të marrin pjesë në votime në këto tre bashki do të verifikojnë që procesi votimit është shumë i thjeshtë për asnjë problematik nga çdo pikpamje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që në zgjedhjet e 14 majit në bashkinë Elbasan, Kamës dhe Vor, në 352 qendra votime të bëhet votimi elektronik. Kroacia do të ndihmojë Shqipërinë me ekspertizë teknike konkrete. Këtë e ka bërt me dije ministra jashtme Olta Gjatshka pas takimit me homologun kroat Gordan Klic Ramdam. Në deklarat për media, Gjatshka u shpres se në fokus të diskutimit ishte dhe organizimi takimit të përbashkët të dy qeverive për herë të parë. Kroacia dhe Shqipëria ndajnë të njëjtin qëndrim për sa i përket agresionit të Rusisë mbi Ukrainën, por edhe të situatës së krijuar në bisedimet midis Serbisë dhe Kosovës. Pas takimeve që zhvilloi me homologun kroat Gordan Gligerdman, ministra e jashtme e Shqipërisë theksoi angazhimin për mbështetjen e antarësimit të Prishtinës në organizatat ndërkombëtare. Kushtet e sfidave të reja të shkaktuara, të ndikuara apo të inkurajuara nga konteksti i zhvillimeve në Ukrainë konstatuam nevojën për të rritur dhe për të forcuar bashkëpunimin dhe koordinimin ton dypalësh me fqinjët e një mend në rajon dhe me partnerët tan europian dhe në NATO për të përballur me sukses me sfidat e sigurisë të gjitha dimensioneve. Në këtë kontekst, vlerësuam edhe qëndrimin e Kroacisë në raport me Kosovën, mbështetjen e vazhdueshme që Kroacia i ka dhënë dhe i jep shtetit Kosovës për pavarësi, në gjithë procesin e konsolidimit të tij, afirmimit në arenën ndërkombëtare, bërjen pjesë të organizatave ndërkombëtare dhe rajonale, përfshirë edhe NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Sa i përket Kroacisë, një vend i posaçëm, i u dha mbështetje së Tiranës për antarësimin në Bashkimin Evropian. Dhe do të vazhdoj të mbështes rrugëtimin e Shqipërisë drejt BE-s dhe mbetet aktive për të ndihmuar në të gjitha negociatat e antarësimit dhe që ato të ecin me një ritëm sa më të shpejt dhe të qetë që t'jetë mundur. Kroacia është gati që të ofroj mbështetje politike dhe teknike për Shqiprin për të realizuar transmetimin e të gjitha njohurive dhe përvojën e saj pra për integrimin e Shqipërisë në BE. Ministrat gjatë takimit ishin në një mendim të përbashkët për kërkesën për mbajtjen e takimit të 6 një komisionit përbashkët ekonomik dhe të një forumi biznesi. Kryeministri Edi Rama njofton se ka dalë nga spitali të martën një ditë pas operacionit që u nënshtrua për heqjen e apandicitit. Në një publikim në rrjetet sociale, Rama falenderon KD që është interesuar për gjendjen e tij dhe konfirmon se pas rikuperimit shumë shpejt do t'i bashkangjitet fushatës së Partisë Socialiste për zgjedhjet lokale të 14 majit. Një falënderim nga zemra kujdo prej jush që këto ditë është interesuar për shëndetin tim. Fal ekipit të përkushtuar mjekësor dhe pas ndërhyrjes së suksesshme e lash spitalin për të vazhduar protokollin e rikuperimit në shtëpi dhe pa mundur të gjej dot fjalët e mjaftueshme për t'i falendëruar mjekët e infermierët për kujdesin e tyre, shkruan kryeministri Edi Rama.
Prej ditësh në fushat në krah të kandidatëve koalicioni Bashk fitojnë. Ilir Meta dhe Sali Berisha u takuan këtë të martë në selin e Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta para mediave më pas u përgjigj për çështjen e fitimeve dhe fletën e votimit pa kryetar më 14 maj. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta zhvilloi një takim me ish-kryeministrin Sali Berisha në selin e Partisë Demokratike, ndërsa prej ditësh ka qenë bashkë në fushat për kandidatët e koalicionit Bashk fitojmë në zgjedhjet e 14 majit. Ju pres në selin e Partisë Lirisë, Bashk do të fitojmë, patjetër. Ndërsa duke dhënë detaje për temat e diskutimit me Sali Berishën, Ilir Meta ju përgjigj nga selia e Partisë së Lirisë akuzave të kundërshtarve për fushatën e 14 majit. Tani, ua thash, nuk kam kohë të merrem as me Ramën, që është të merruar nga fakti që opozita ecën pandalim drejt 14 majit, është të merruar nga autobuzi shpresës, nga autobuzi fitores, nga autobuzi i triumfit të qytetarve, është të merruar. Veçëzera e la pa emër kryetari në koalicionit Bashk fitojmë në zgjedhjet e 14 majit. Për Ilir Metën, kjo nuk ka rëndësi pasi sipas tij demokratët e kanë të qartë se kë do të votojnë. E din shumë mirë se nuk do të kishte që na që letë për ta të fitoni në vitin 2005, nëse Ilir Meta nuk do të kishte krijuar lëvizjen socialiste për integrim, dhe ta e din shumë mirë se sa efekt të rëndësishëm pati krimi i LSI-s në atë rotacion historik që ndodhi në Shqipëri dhe që ishte i domosdoshëm, për arsye sepse PS-ja blokoi integrimin evropian të vendit. Edhe të gjithë e din shumë mirë se ishte pikërisht ai rotacion që solli në 2006 që Sali Berisha të firmoste marrëveshjen e stabilizimit e asociimit me Bashkimin Evropian. Kryetari i Partisë së Lirisë shprehu optimizëm edhe për rezultatin e koalicionit Bashk fitojmë, çka sipas tij ka dëshpëruar Edi Ramën. Sepse e kupton që çdo skenar i tij që opozita mos regjistronte 61 superkandidatët e saj të zgjedhur përmes procesit demokratik edhe legjitim. Dhe duke qenë se nuk ka dot konkurent përballë kandidatëve tanë, për arsye sepse zgjodhit e mëronte kukulla 4 vjet më parë dhe i përdori si kukulla vetëm për të grabitur, vetëm për të vjedhur, vetëm për të plaçkitur taksat e qytetarëve dhe hapësirat publike, dhe tani kërkon të mbjell konfuzion me ato billboardet e shtrenjta, ky që do të kursente parat për fushatën, më fal, duke pranuar dështimin dhe falimentimin e plot të rilindjes në 14 maj. Dhe ka drejt. Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Hasit, Halit Mulaj, ka reaguar pas akuzave të bëra nga Miftar Dauti, kandidati koalicionit Bashk fitojmë, i cili mbrëmjen e djeshme ndaloi një furgon të zi, ku si pas ti ndodhe djali Halil Mulajt duke shpërndar ndima ndaj familjeve të zonës në këmbim të votave për 14 maj. Kandidati koalicionit Bashk fitojmë në Has, Miftar Dauti, i cili filmoi si pas ti blerjen e votave nga kundërshtari i tij Beqir Mulaj, i njohur dhe me emrin Halit Mulaj. Dauti filmoi mëngjesin e së hënës, djemë të kandidatit socialist duke mbushur një furgon me pakë ushqimore. Ai tha se pakot me ndihmë ushqimore po dërgoheshin në familjet hasiane në këmbim të votës. Ky është automjet i bllokuar. Në këtë automjet ka pakë dyshimta. Është automjeti i djalit kandidatet për kryetar bashkije i Partisë Socialiste, djalit Halit Mulaj. Unë isha duke kalu rrugës, e pash të shkolla, dy djemë të ti, po e moshnin me pako, këto janë pako të dyshimta. Për pako? Janë pako kartoni, se që kanë ta mund të ketë edhe lek që janë të shpërnda për blerje votash, mund të ketë fut, gjoja janë të dhanë dima, orez makarona gjera, po mund të ketë edhe lekt.
pamjet të nxirren nga një shkollë në qytetin e Krumës, ndërsa ngarkoheshin në furgon nga dy djemtë e kandidatit socialist Beqir Mulaj. Pak minuta më vonë, në lidhje me këtë pretendim, reagoi dhe kandidati i Partisë Socialiste, ku në një postim në rrjetin social ai shprehet se ndihmat janë për natën e kadrit. Në këtë natë kadri, dua të shpreh gjithë kishardhjen time, gjithë neverinë dhe indignatën, jo vetëm time, ndaj rivalit tim, që disa pako tradicionalisht të përvitshme në këtë natë të bekuar jepen, po egzagjeron si blerje votash. Më vjen turp dhe e them sinqerisht se nuk arrita kuptoj gjithë këtë egzagjerim. E vetmja gjë që po kuptoj në gjithë këtë histori është se rivali im po tregohet shumë i vogël, gjë që nuk e dija që është në këtë nivel. Ndërkohë, gjatë kontrollit të policisë në furgon u gjetën 21 pako me nënshkrimin në rezerva materiale shtetërore, të cilat ishin ngarkuar në magazinën e bashkisë. Prokuroria ka marrë në pyetje dhe kanë hisur hetimin paraprak për dy djemtë të kandidatit socialist Blerim dhe Ervin Mulaj. Deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi ka paditur për shpifje në gjykatën e Tiranës televizionin Top Channel, lidhur me lajmet e publikuara se ajo ka marrë financime nga oligarkët rusë. Në një deklarat për mediat nga gjykata rrethit gjyqësor Tiranë, Kryemadhi cilësoi të rreme dhe të fabrikuara lajmet e publikuara nga ky televizion, që sipas tij kanë si qëllim shantazhimin publik duke përdorë dokumente të falsifikuara. Sot ndalova në gjykatën e Tiranës për të dorëzuar një padi civile për shoqërinë Top Channel, e cila në mënyrë të vazhduar ka ushtruar denigrim, po themi, intimidim, mashtrim ndaj figurës time si person publik, si deputete, si politikane, si individ. Ajo që unë dua të theksoj është që normalisht përveç kësaj kam kërkuar edhe një dëmshpërblim financiar, për të cilën jam e bindur që i gjithë ky buxhet do të shkojë në shërbim të shumë gjërave të mira për trinë dhe për treja. Për momentin kam kërkuar vlerën 400.000 euro. Më vonë mund të pasurohet më tutje duke pasur parasysh që kjo shumë mund të shtohet për shkak të në qoftë se shoqëria mediatike do të vazhdoj të shpifi apo dhe të falsifikoj ndaj personit tim. Tani uftoj të ndiqni parashikimin e motit. Drejtore e shqiptar për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një moti pa qëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 16 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1-8 metër për sekond në drejtimin veriprëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 10-16 gradë Celsius, Kukës 4-9 gradë Celsius, Peshkopi 8-13 gradë Celsius, Tiranë 9-16 gradë Celsius, Durrës 11-15 gradë Celsius, Kavaj 12-15 gradë Celsius, Elbasan 9-11 gradë Celsius, Berat 8-15 gradë Celsius, Korçë 4-9 gradë Celsius, Vlorë 11-16 gradë Celsius, Gjirokastër 9-13 gradë Celsius, Sarandë 9-13 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një moti pa qëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius,
ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 14 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin jugrindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë: Mitrovic 4-12 gradë Celsius, Podujev 3-10 gradë Celsius, Skënderaj 3-12 gradë Celsius, Pej 5-13 gradë Celsius, Prishtin 7-12 gradë Celsius, Gjakov 8-14 gradë Celsius, Malishev 5-13 gradë Celsius, Gjilan 5-12 gradë Celsius, Ferizaj 5-12 gradë Celsius, Kaçanik 4-9 gradë Celsius, Prizren 8-13 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.